Iliri dhe Donaldi bëhen bashkë për herë të parë pas finales së Big Brother VIP Albania, zbulohet ku do t'i shohim. Iliri dhe Donaldi po bëhen bashkë për herë të parë pas finales së Big Brother VIP Albania. VIP Magazine ka mësuar se Iliri do t'jetë i ftuari i parë në puntatën hapëse të emisionit Të tyre më lërë të flasë sezoni 2 që moderohet nga Donaldi dhe Romeo. Përgatitjet për programi do të startojnë këtë të premte në orën 21, ka njësër dhe Iliri ka pranuar ftesën e dy binjakve. Ata ishin kundërshtarë kryesor për çmimin e madh vitin e shkuar në Big Brother VIP Albania 1 dhe nuk ishin parë edhe pas përfundimit të këtij formati. Të dy u kthyen në figura shumë të dashura për publikun dhe ndryshe nga edicioni i dytë i Big Brother ku publiku është i gjithë në mbështetje të Luizit, vitin e shkuar kishte një ndarje mes këtyre dy personazheve për shkak të dinamikave të ndryshme gjatë rrugëtimit të tyre.